Edi Rama, i cili mbetet frymzuesi i kërcënimeve, shantazheve që i bën vazhdimisht medias. Sa herë që publikohen skandalet e tij dhe sa herë publikohen skandalet e ministrave të tij. Partia Demokratike dënon me ashpërsinë më të madhe këtë sulm ndaj medias, ndaj fjalës së lirë. Ne i bëjmë thirrje prokurorisë të nisë hetimin për kërcënimin që është bërë gazetarve për këtë akt të rëndë ndaj lirisë së shprehjes.